ka depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dosjen ankimore për mosnjohjen e zgjedhjeve të 25 prillit në 9 qartqe, në të cilat ajo pretendon se ka fakte konkrete të vjedhjes së votës në zgjedhjet e 25 prillit. Por çfarë përmban dosja ankimore? Përse Partia Demokratike kërkon rivotim në 9 qartqe për t'i dhënë një përgjigje këtyre pyetjeve? Me mua në studio është juristi i Partisë Demokratike Marash Logu dhe analisti Aleksandër Çipa. Faleminderit dhe mirë se erdhët. Faleminderit ju për ftesën. Do doja ta nisim së bashku zoti Logu sepse kam shumë pyetje në fakt. E vetëm por dhe e qytetarët, çfarë përmban ose çfarë përmbajnë dosjet ankimore? Pasi ishin disa, i pamë edhe nëpërmjet pamjeve 2 ditë më parë kur ato u depozituan në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Po është e vërtet, Bruna, ditën e diel ne kemi depozituar 9 ankime në Komisionin Qendror të Zgjedhjes, bashku shoqëruar me qindra prova, të cilat janë vjedhur qoftë gjatë periudhës zgjedhore, qoftë gjatë fushatës zgjedhore, por edhe pas si rezultati një grupi juristësh, por jo vetëm të angazhuar pranë Partisë Demokratike, i cili është përbërë nga jurist, nga politikan karriere, por edhe ekspert të çështjeve zgjedhore apo ekspert të IT-së, duke qenë se në këtë radhë ne kemi kërkuar edhe që të marrim të gjitha pamjet filmike për të parë çdo manipulim që mund të kenë ndodhur. Çfarë konkretisht? Mund të jeni më konkret? Çfarë provash? Patjetër. Spari, ankimet tona mbështeten kryesisht në 5 shtylla kryesore. Pra, spari, ajo që ne kemi denoncuar është blerja votës në përmjet bashkëpunimit të drejtuesve dhe qarqve të Partisë Socialiste me individ me rekorde të tmerrshme kriminale. Për këtë rast pas rasti, qark pas qarku, ne kemi depozituar kallëzime penale duke i treguar... Blerja votës kur? Gjatë në cilën periudhë? Blerja votës ka ndodhur para fushatës zgjedhore dhe gjatë fushatës zgjedhore, sepse sigurisht në ditën e votimit janë të rradha rastet kur ndodh blerja votës. Pra ju keni prova që gjatë fushatës, para dhe pas, janë blerë votat. Ne kemi, dhe ju i dispononi këto prova? Ne kemi një pjesë, po themi, të këtyre prova, ne kemi treguar vende konkrete, pamje filmike dhe foto se si personat të caktuar janë angazhuar në blerjen e votës, ashtu si që konstatua në raportin e OSB-Odirit, dhe nga ana tjetër për rase, sepse sigurisht Partia Demokratike nuk mund të veproj si prokurori apo si shtet me vete, ne kemi depozituar 50 kallëzime penale në SPAK, duke i treguar prokurorisë për shembull në qarkun e Shkodrës, Tom Doshi, i cili është një person i shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për fshirje në raste mallore korrupsioni, së bashku me Mark Frokun, i cili është një individ që është larguar nga parlamenti për shkak të procesit të dekriminalizimit, ishin duke blerë vota në zonën e Pukës, ashtu siç kemi treguar me fakte dhe prova që në zonën e Durrësit kishte grupe kriminale siç janë grupet e Avdulajve, grupet e Hajrave apo dhe grupe tjera në bashkëpunim me Van Gjushdakun, një tjetër person i shpallur non grata. Në këto video zoti Logush, kur thoni blerje votash, shkëmbime parash? Blerje votash, blerja votës mund bëhet në mënyra të ndryshme, referuar kodit zgjedhor, meqense po themi këtu po flasim për një aksion ligjor, blerja votës mund bëhet qoftë nëpërmjet të holla, por mund bëhet edhe nëpërmjet të mirave materiale. Çfarë ka në këto video? Edhe shpërndarja, ushqimeve, po themi në raste të caktuara kur kemi konstatuar në zona për shembull të varfra, si kryesisht me që kanë qenë po themi të përbërë nga komuniteti i Rom, kemi parë që kanë shpërndar ushqime dhe ju kanë dhënë po themi ndihmë ushqimore për t'ju blerë votën ose për t'ju tjetërsuar vullnetin këtyre qytetarëve. Ana tjetër përveç blerjes së votës që është një aspekt shumë i rëndësishëm e për cilin sigurisht që ne kemi mbledhur një numër të caktuar provash, por provat kryesore duhet i mbledh SPAK-u sepse ne nuk e thash edhe një herë nuk mund të sillemi si prokurori, nuk mund të marrim kompetenca që i takojnë organeve të tjera. Ajo që ishte problematike dhe që u theksua më të madhe nga raporti ose BEO-dirit është sigurisht vendosja e shtetit në dispozicion të partisë. Ishte rast flagrant se si asetet shtetërore, burimet publike, administrata, ndihmat ekonomike, ndihmat për tërmetin, lehet e legalizimit, gjendja civile dhe çdo gjë tjetër u vendos në shërbim të shtetit. Në qoftë se me lejoni mund ta ilustroj edhe me disa shembuj konkret. Për shembull, mediat në fakt e kanë publikuar dhe për këtë ka dhe dokumenta zyrtare se si në 4 muaj të fushatës në Bashkitë Socialiste u shpërndan 120 milion euro familjeve të prekura nga tërmeti, ose 89 herë më shumë se sa ishin shpërndarë në 15 muaj të fundit. Pra ndihmat për tërmetin ishin mbajtur pezull deri në 4 muaj të fushatës zgjedhore dhe në atë moment filloi shpërndarja masive e ndihmave po them për familjet e prekura nga tërmeti. Rasti Durrësit është më flagranti kur deri në javën e fundit të zgjedhjeve janë shpërndarë 1.6 milion euro këtyre familjeve. Kjo do të thotë që fondet publike të shtetit janë përdorur për tjetërsuar ose për të manipuluar vullnetin e qytetarëve, sepse ne kemi denoncuar raste në Rogozhin, në bashkinë e Durrësit apo në bashkitë të tjera, ku në fakt pavarësisht se këto familje nuk kishin dëmtime në shtëpitë e tyre, kemi depozituar fotografi të shtëpive të tyre dhe gjendjes së tyre, shtëpitë ishin krejtësisht të padëmtuara nga tërmeti, ata merrnin shpërblime nga më ndryshme dhe këta ishin eksponentë të Partisë Socialiste, drejtues lokal të Partisë Socialiste.
socialiste. Mirë, do t'i rikthemi sërish zoti Logu, çipas si të duken provat, të paktën këto që po thot edhe juristi pranë Partisë Demokratike, por edhe ato që janë publikuar, janë komentuar deri më tani që pretendon se Partia Demokratike I zotëron dhe nëpërmjet tyre kërkon mosnjohjen e këtyre zgjedhjeve. Në fakt duhet njohur specifikisht dosja, sepse në një parashtrim I tillë duket sikur është empirik I pamjaftueshëm për të krijuar një dieni të konkretizuar dhe të faktorizuar në pamjen juridike të çështjes. Nga supozimi tek faktimi është një diferencë shumë e madhe. Juridikisht mendoj që Partia Demokratike në dosjet e veta duhet ketë fakte të cilat janë të lidhur me akte konkrete, me provë konkrete, dhe kur them konkrete, nëse provohet përmes regjistrimeve, nëse kamerave, fotografive, fotografitë jo, domosdoshmërisht janë një provë juridike. Sepse jo çdo pasje në dorë e një leku do të thotë se ke një akt korrupsioni apo abuzivizmi. Kjo shoqërohet me karta identiteti, me fletpalosjet e Partisë Socialiste dhe me lista e emra personash dhe me shumë aparash, unë mendoj që këtu kemi të bëjmë me shitbjerje votash apo jo. Jurisprudenca nuk gjykon mbi bazën e mentalitetit elektoral. Se për jurisprudencën, në momentin që ka në dorë një dokument, nuk e analizon atë në varësi të kontekstit dhe në varësi të atmosferës, elektorale ose jo. Pra, ky është problemi, kjo është diferenca e madhe. Një ndër arsye pse nuk ndëshkohet korrupsioni elektoral dhe zgjedhor në përgjithësi në Shqipëri, është pikërisht kjo gjë, sepse jurisprudenca kërkon që të argumentoj me zë dhe me figurë provën se kjo para apo ajo euro jepet për llogari të kësaj vote apo të kësaj fisi. Po besoj se bien dakord zoti Çipa që me zë dhe me figurë duhet ta provoj prokuroria se një parti politike, kushdo qoftë ajo dhe çdo qytetar ka një sër mjetesh në dispozicion dhe më pas ja referon rastet sigurisht prokurorisë e cila duhet kryer hetimet. Ato që ju keni depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve tek dosja juaj ankimore, pastaj se çfarë bën do të bëj spak e tjerë është puna e spak. Nuk e vën në dyshim. Prova të tilla Për shembull, mendoj argument më I vlefshëm është ai nëse ka vërtet transferim shumash financiare për llogari elektorale nga buxheti I shtetit në një target apo në një komunitet I cili ka qenë I privuar. Dhe kjo është një provë që ja intimidon dhe ka të tilla. Dhe kjo duhet provuar natyrisht nga partia, Partia Demokratike si forcë kryesore opozitës bën denoncimin. Dhe provimin e saj e kanë organet e Me qëndë se jemi këtu, po themi të shtresat sociale që mund t'jenë pak më sensibel se sa shtresat tjera. Me qëndë se administrata e shërbimit social justifikohet se nuk është kryer ky veprim për shkak të një vonese administrative, kjo nuk përbën vepër penale. Zoti Çipa, ne kemi një legjislacion të pasur zgjedhor. Kemi kodin zgjedhor dhe një sër aktesh në ligjore, të cilat në nenet 91 dhe në vendimin numër 9/2020 të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kanë parashikuar shprehimisht që 4 muaj përpara zgjedhjeve ndalohet çdo organ publik, qoftë qendror apo vendor, të nxjerr akte që sjellin përfitime për kategori të caktuara të shoqërisë. Pra, a priori janë supozuar që këto ndihma që ofrohen do të përdoren për qëllime elektorale nëse ato jepen 4 muaj përveç ndihmave. Nëse kjo përkon me shpërndarjen periodike të ndihmës ekonomike dhe financiare sigurisht, nëse përkon me ndihmën ekonomike sigurisht. Po këtu për shembull, në bashkinë e Vlorës kemi një njoftim I cili nuk ishte bër ishte bërë në periudhë tjetër në vitin e mëparshëm, ku njofton, ky ka dalë në 16 mars të 2021-shit. Pra ka dalë në një periudhë që është tërësisht e ndaluar nga kodi zgjedhor dhe nga aktet nënligjore, ku njoftohen për përfitimin e kredive të buta nga bashkia Vlorë. Ky është vetëm një rast. Kemi pasur raste edhe ditën, një ditë përpara zgjedhjeve në qarkun e Vlorës, të cilat janë denoncuar nga ana jon, ku ju janë shpërndarë tollona nafte fermerëve. Dhe sigurisht që ne besojmë dhe është e qartë që këto nuk bëhen për qëllime, po themi, qëllime të tjera përveç se qëllimeve të pastra elektorale. Pra, kodi zgjedhor, legjislacioni zgjedhor ka synuar që ta ndaloj, ta frenoj procesin e dhënjes së për shpërblime të ndryshme. Për ndihmën ekonomike, meqense po flisnim këtu, ne në fakt kemi siguruar prova nga dega e thesarit, pra nga thesari I shtetit dhe nga dhënat zyrtare të Ministrisë së Financave, të cilat flasin që në periudhën janar-prill 2021 janë shpërdar 3 milion euro, më shumë se sa që janë shpërdar për të njëjtën periudhë. Pra ndërkohë që nuk ka ndodhur
nuk ka pasur diçka specifike që ta justifikoj këtë akt, fakti që ka pasur një dyfishim të një rritje me 3 milion euro të ndimes ekonomike, pa, është një provë. Në duelin juridik, ju e dini më mirë se unë, si ka funksionuar kjo skem. Jo, vetëm një, ju lutem, si ka funksionuar kjo skem? Kemi qarkun e Elbasanit. Në qarkun e Elbasanit, qytetarë të ndryshë merreshin telefon ose ju dërgoshin mesazhe, të cilat ne i kemi depozituar edhe në prokuri, por edhe në komisionin qendror të zgjedhjeve, ku ju thuaj, ndima juaj ekonomike u dyfishua fal tavlan ballës. Ne presim mbështetjen tuaj në 25 prill. Ju faleminderit. Pra kjo është skema se si në paraqitjen juridik e rëndësishme është të dish se sa qëndron alibia e tjetrit në rastin konkret e të akuzuarit. Ju jeni të përgatitur për këtë? Sigurisht, ne jemi të përgatitur për t'i faktuar përpara çdo institucioni publik. Mund ta mposh argumentin tuaj alibia. Si ka ndodhur? Pra, ju pretendoni se keni video, keni foto ku faktohet shitblerja e votës. Gjithashtu thoni se administrata shtetërore është vënë në funksion të zgjedhjeve. Të tjera fakte, zoti Logu, çfarë keni dhe kush mund themi që është qarku më problematik aty ku ju pretendoni se janë manipuluar në masë votat e shqiptarve? Më lejoni të sjell rastin e Tiranës. Për shembull, ka dy raste që janë shumë flagrante. Në zonën e kombinatit ishte ngritur një skem tërësisht kriminale e dhënjes së leve të legalizimit. Përveç atij audiopërgjimit të drejtorit përgjithshëm të legalizimit që i thotë mbani 100.000 qytetar pezull se po ju tham tani që nuk do të legalizohen shtëpitë dhe do prishen, do kalojnë nga ana tjetër, ministra e energjisë dhe infrastrukturës Belinda Balluku kishte ngritur një grup pune që drejtohej nga shefja e shtabit të saj, që përbëhej nga punonjës të hipotekës, por edhe përfaqësues të Partisë Socialiste, të cilët shkonin në zonë, i pyesnin qytetarët, keni probleme ose jo me lejet e legalizimit, sillnin informacion në një grup WhatsApp-i të cilin ne ja kemi vënë në dispozicion që në 12 prill spakut, dhe do mjaftonte qoftë vetëm ky grup WhatsApp-i për të marrë gjitha provat e nevojshme për provuar. Sa legalizimi janë dhënë në këtë zonë? Nga ajo që ne kemi parë, po them vetëm nga i grupi WhatsApp-i, sepse ai ishte me fraksion, pra kishte disa grupe të tilla, ne kemi pasur mundësi të sigurojmë vetëm një grup të tillë, janë dhënë mbi 300 leje legalizimesh. Skema funksiononte tillë, pra shfaqej një përfaqësues i Partisë Socialiste në zonë, pyeste për lejen e legalizimit, sillte locationin ku ndodhej kjo, shkonin pastaj grupet e matjeve dhe në grup vinte edhe leja e legalizimit. Kjo ka ndodhur 30 ditët e fushatës zgjedhore dhe është shumë interesante, sepse në datën 24 prill të gjithë i bëjnë left grupit, pra grupi mbyllet sepse e përmbylli funksionin e saj. Është e qartë që kjo skem përdorej vetëm e vetëm po themi për të siguruar vota. Dhe aty ka përmendje të emrit konkret të zonjës Balluku, ku flitet që zonja Balluku i ka premtuar kësaj lejen, i ka premtuar atij lejen e kështu me radhë. Në zonën e Ysberishtit, që është një fakt po ashtu shumë i rëndësishëm, pati një rritje në 4 muaj të popullsisë nga 8000 banor në 22.000 banor, pra një rritje me 14.000 banor, e cila ishte krejtësisht e pakuptueshme. Tirana është qarku më problematik sipas jush? Tirana sigurisht është qarku më problematik për shkak të shumë abuzimeve që kanë ndodhur, ka pasur nga Këshilli Bashkiak i Tiranës dhe ne disponojmë vendimet, falje të gjobave, falje të detyrimeve, dhënje bonuse të krejtësisht po themi të pakuptueshme që ndodhin pikërisht në periudhën zgjedhore, duke pasur parasysh edhe sekretari i bashkisë ishte drejtuesi politik i qarkut Tiranës, po nuk mbeten mbrapa edhe qarku i Durrësit sa i përket sidomos fenomenit të shitblerjes së votës, ku ne kemi paraqitur edhe foto se si vetë drejtuesi politik i këtij qarku Ardian Çelaj shfaqej në zonat në zona ku kishte po themi banorët e komunitetit rom duke shpërndar para. Çipa, edhe një koment të fundit, nëse mendon se mund të ketë një rivotim në këtë qarqe sikurse kërkon Partia Demokratike? Nuk përjashtohet mundësia, por bëhet fjalë jo për nënt zonat të qarqe që pretendon opozita. Kjo do të varet më së pari. Unë mendoj që ekziston mundësia, por kjo do doj një po e them një kalvar, edhe në pikpamjen procedurale dhe juridike, sepse siç e dini, duhet dalë një vendim i gjyqësorit, pastaj ajo kalon në procedurat shqyrtuese të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në të gjitha aulat. Dhe duke ditur se funksionojnë edhe në Shqipëri procedurat tilla. Kam përshtypjen që më shumë kjo ka një efekt fuqishëm politik sesa është i lidhur me një proces juridik të cilit i presi me kureshti rezultatin. Shumë shkurt. Shumë shkurt. Unë këto ditë më ka rënë shpesh temë në për studio televizive dhe në fakt po thuaj se gjithë personat që janë edhe qofë në kraun tjetër me qëndrimin ton,
thonë, po ne e dim që këtu ka shëblire të votës, ne e dim që këtu ka përdorim të administratës, ne e dim që këtu shpërndajnë leje legalizimit, ne e dim që jepen po themi të ardhura, ne e dim që dënat personale qytetarëve shqiptarë u ekspozuan, dhe në fakt dihet vetëm shumë pak, sepse në serverin po themi që është siguruar së fundmi nga ana jon, ka një rresht aty, një kolon ku flitet edhe për shuma që ka çdo qytetar në llogarin tin bankare që do ishte një, është një skandal jashtëzakonshëm. Ka 500.000 zgjedhës që u ndaluan të vinë të votojnë, që jetojnë në Greqi dhe Maqedoninë e Veriut. Pra ne i dim të gjitha këto, e pavarësisht kësaj, nuk bijem të gjithë dakord që këto zgjedhje ishin gjithçka tjetër përveç të lira dhe të ndershme. Duhen faktuar. Zoti, ne mendojmë që kemi faktuar. Ju falenderoj shumë, zoti Çipa. Jurisprudenca nuk është diesh. Faleminderit për intervistën.